Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Allahun subhanahu wa ta'ala falenderojmë, salavatet, selamet pejgamberit ton Muhammedit alayhis salam ja dërgojmë dhe lutim Allahun xhelleshanhu të na mëson hajrin të dobishmen, të na sjell dobi nga ai dhe të na shton ilmin, diturin. Vëllezër, tema e radhës është përsëri vazhdojmë me shpjegimin e librit Aqidja at-Tahawiyya, Aqidja e Imamit at-Tahawiyu. Kjo është aqidja e Abu Hanifes, aqidja e Ahlis Sunnetit dhe Xhamatit. Kemi ardhur te një temë, te një kapitull shumë më rëndësi, domethënë kemi arritur me radh, dhe ajo është el mawqifu min as-sahabati, që do thotë qëndrimi jon i Ahlis Sunnetve ndaj shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pikëpari, çka është sahabi? Kur themi ato kanë qenë sahabi ose një sahabi transmeton, sahabi quhet ai bashkohësi që e ka shoqëruar Muhamedit alayhis salam, ka jetu në kohën e Muhamedit a.s. duke qenë musliman, besimtar dhe ka vdek ashtu si besimtar, ashtu si musliman. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, numri i tyre i sakt nuk dihet sa ka qenë kur ka vdek Muhamedi a.s. Por thuhet në Hajjatul Wada, haxhin e lamtumirës, numri ka qenë dikun 90.000 deri 100.000 haxhillar. Domethënë sahabi, shokët e Muhamedit a.s. Ka prej mendimeve që deri në vdekjen e Muhamedit a.s. ka arrit numri i sahabeve. Kur thona sahabeve, këtu bëjmë fjalë edhe sahabitet, edhe ato gratë besimtarët që kanë jetu në kohën e Muhamedit a.s. kanë qenë bashkohëset e Muhamedit a.s. dhe kanë vdekur me iman, me besim. E thuhet numri i gjithë këtyre edhe në Hajjatul Wada. Kur themi sahabi, këtu bëjmë fjalë edhe sahabitet, edhe gratë, sahabitet, besimtarët të cilat kanë marrë pjesë në Hajjatul Wada, ku numri i tyre ka qenë thuhet dikun 90, të më thonë edhe burrat edhe gratë, 90.000 deri më 100.000 sahabi. Por kur ka arrit koha vdekja e Muhamedit a.s. thuhet ka qenë numri diku deri 124.000 kanë qenë sahabet, thuhet ka mendim 114.000 e kështu me radhë. Me thonë mbi 100.000 ka qenë numri i sahabeve dhe sahabiteve në kohën kur Muhamedi a.s. ka ndru jetë. Tash që do me thonë numri i muslimanëve ka kalu 2 miliard, atëherë ka qenë numri i sahabeve dhe sahabiteve. Është mirë të përmendim se prej sahabeve i fundit i cili ka vdek në mënyrë absolute është Abu Tufail Amir ibn al-Wathilata al-Laythi. Abu Tufail ibn Amir al-Wathilata al-Laythi. Ki ka ndru jetë vitin 110 sipas hijretit në Mekke. Dhon kjo është sahabiu i fundit në mënyrë absolute që ka ndru jetë. Abu Tufail Amir ibn Wathilata al-Laythi, cilën vit 110 sipas hijretit ka ndru jetë në Mekke, dhe thuhet i ka kalu ki mbi 100 vite që i ka jetu. Do me thonë ka qenë më i vjetër se 100 viteve. Prej gravet pejgamberit a.s. Ummahatil mu'minin, nënat e besimtarve, e fundit që ka ndru jetë është Salama. Prej gravet pejgamberit a.s. ka ndru jetë Salama. Emrin e ka pas Hind ibn bint Umayya, Hindi qika e Umayjes. E kjo ka ndru jetë në Medinë vitin e 64 sipas hijretit. Në mënyrë absolute prej sahabiteve, cila ka vdekje fundit? Esma bint Abu Bekr. Esmaja, qika e Abu Bekrit, nëna e kujt? E Abdullah ibn Zubejrit. Kjo ka ndru jetë në Mekke 74, do më thonë 10 vjetë ma vonë se Salama. Kjo ka vdek ku? Ka vdek në Mekke, disa dit pas vrasjes së djalit të saj, Abdullah ibn Zubair ibn Awam radiallahu ta'ala anhum ajmain. Hubbu sahabati dinun wa iman.
Shiqo vëllezër, puna e sahabeve, titulli është, kapitulli është Hubbus sahabe, dashuria ndaj sahabeve, nuk ka diçka vullnetare. Është din edhe iman, është pjesë e fesë. Kur flasim për sahabet, për shokët e Muhamedit a.s. Vëllezër, nuk flasim se për një grup njerëzish pa marrë parasysh kush janë ato, kanë qenë një generat e kështu me radhë. Jo, kjo pjesë e dinit, pjesë e fesë. Tu do më thonë, do t'i përmendim do hadithe, i urejt e ato e ke urejt fen, i urejnë shokët e Muhamedit a.s. nuk e kjetë plot besimin, o iman dhe është pjesë e imanit. Do t'a lexoj tekstin e librit, se është shumë do fjalë të bukura, thot, wa nuhibbu ashabe Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, dhe i dom të gjithë shokët e Muhamedit sallallahu aleyhi ve sellem, la nufarritu fi hubbi ahadim minhum, dhe nuk e tepërojmë me dashurin ndaj asnjënit prej tyre. Do të thonë e kemi masën, e kemi limitin e dashurisë, ashtu si na ka mësuar feja. Nuk e tepërojmë si shijat, apo si ato të tjerë që i urrejtën disa prej shokëve të pejgamberit alayhis salam. Wala natabarra'u min ahadin minhum, dhe nuk distancohemi nga asnjë prej sahabeve. Pse e ka përmend këtë dhe nuk distancohemi? Shijat e kanë një bazë, një rregullore, thonë, la wala illa bil bara. Nuk mundet t'jesh aleat i kujt i familjes pejgamberit vetëm nëse nuk distancohesh prej shokëve të pejgamberit. Shiqo, shijat këtë kanë bazë. La wala illa bi bara. Nuk ka wala çkosh miqësi, afërsi, aleancë. Nuk mund t'jesh si thonë ato, t'jesh i dashur i familjes pejgamberit alayhis salam nëse nuk distancohet prej kujve, prej mushrikëve, jo. Thonë nëse nuk distancohesh prej Abu Bekrit, prej Omerit, prej Uthmanit, prej Aishës, prej Khalidit, prej këtyre, prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cilët janë transmetuesit e wahjit, shpalljes Allahut subhanahu wa taala, thon la wala çka është miqësi, afërsi, aleancë, illa bi bara, vetëm nëse nuk distancohesh ndaj kujt, ndaj shokëve të pejgamberit alayhis salam, dhe thon me dash Aliun, Hasanin, Husejnin, Ammarin, pastaj Selman el Farisi, e i ka një 7 sahabe, thonë, këto kanë qëndruar me besim, e tjerët kanë dalë prej imanit, hasha lillah. Kjo është akidja apo feja e shijave, e cila fe s'ka të bone, dhe më thonë, rafidive, s'ka të bone me fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Çka thëmë, wala natabarra'u min ahadin minhum, dhe nuk distancohemi, janë shokët e pejgamberit alayhis salam, janë të dashurit e tonë, dhe ne të gjithë ato i dona, dihet se më i miri është prej atyre Abu Bekri. Wa nubghidu men yubghidhum, jo vetëm kaq, por ne i urrejm ato të cilët i urrejnë shokët e pejgamberit alayhis salam. Ne nuk distancohemi nga shokët e Muhamedit alayhis salam. Ata janë si thon, ajo krona mbi kokën tonë. I dona ato së pjesë e fesë, por i urrejm ato të cilët i urrejnë shokët e Muhamedit alayhis salam. Bi ghayril khairi wa bi ghayril khairi yadhkuruhum, edhe që i përmend në shokët e Muhamedit alayhis salam pa asnjë virtyt të mirë. Do të kanë qenë ato, por nuk kanë pas lavdata, nuk kanë bërë punë të mirë. Kush? Shokët e Muhamedit alayhis salam. Wala nadhkuruhum illa bi khair, dhe kur i përmendim shokët e Muhamedit alayhis salam vetëm për të mirë. Çka ka pas Aliu dhe Muavia radiallahu ta'ala anhuma, Allahu për ata nuk na prit neve. Ne e dim që më i sakt, më i afër, ma afër hakut ka qenë Aliu radiallahu ta'ala anhu, për nënën tjetër nuk distancohen edhe nga Muavia. Muavia dhe Aliu nuk mund të jetë barabart. Aliu radiallahu ta'ala anhu është shumë larg, thot Sheikh Albani, dallimi mes atyre është si nata me ditën. Ama dhe Muavia ka qenë sahabi, ka qenë shoku i Muhamedit alayhis salam, ka qenë shkrimtari i shpalljes. Ne dihet se Aliu është pozitën e ka më të madhe, vlerën e ka më të madhe, është tek Allahu xheleshanu, dhe sahabët tek Allahu i kanë ato pozitat e larta, edhe tek ne ashtu, por ne i dona të gjithë, por dashuria me të vërtet ka shkallë. Wa hubbuhum dinun wa iman wa ihsan. Dashuria ndaj sahabeve, çka thamë, është din, është fe, iman është besim, edhe është ihsan, edhe është puna më e mirë, me i dash shokët e Muhamedit alayhis salam. Wa bughduhum kufrun, shiqo, urrejtja ndaj shokëve të pejgamberit është kufër, dalje prej feje, kufër, wa nifaq, munafik, wa tughyan, dhe te i kalimi i të gjitha kufive, i të gjitha caqeve. Që subhanallah, dashuria ndaj sahabeve çka qenë ka? Qenë ka fe. E para, fe, e dita besim,
edhe puna më e mirë, dashuria ndaj sahabeve. Urrejtja e sahabeve çka qenë ka kufër, është mohim, kufër, nifak, është edhe pjesë e hipokritizis, nifak edhe çka, edhe tughyan, tejkalimi, dalja nga gjitha kufit e fesë. Subhanallah, a mund të jetë dikush musliman i mirë dhe i urren shok të Muhamedit alayhis salam? E urren Abu Bekrin, e urren Omerin, iftira ndaj grave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sidomos ndaj Aishës, Hafsës e kështu me radhë, ai është edhe ka dalë prej feje, edhe është munafik, edhe i ka tejkalu, do me thonë, kufit e fesë. Allahu subhanahu wa taala, vëllezër, këto çka i themi ne, nuk i thena vetëm nga emocionet kështu, por vallahi se ato kanë qenë kohën e Muhamedit alayhis salam e kështu me radhë, mashallah e kanë mbrojt pejgamberin alayhis salam, kanë bëu hijret. Allahu thotë ç'jo, was-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Të parë dhe të hershmit, thot Allahu, muhaxhirët edhe ansarët, dhe ato të cilët vinë pastaj dhe i pasojnë muhaxhirët edhe ansarët, radiyallahu anhum wa radu an. Çka ka dashuria ndaj sahabeve. Kush? Ato të parët të hershmit, muhaxhirët edhe ansarët, edhe këto të tjerët të cilët i pasojnë ato. Tash dikush prej nesh thot subhanallah, sa mirë kishëm qenë edhe në radhën e sahabeve, qoftë prej muhaxhirëve apo prej ansarëve. Allahu thot, a do të jesh bashkë me ato? Pasoj ato, walladhina tabauhum, dhe ato të cilët i pasojnë muhaxhirët dhe ansarët, çfarë është shpërblimi? Radiyallahu anhum wa radu an. Allahu pikëparë është i kënaqur ndaj kujt? Ndaj muhaxhirëve, ansarëve dhe ndaj atyre të cilët i pasojnë muhaxhirët dhe ansarët. Atëherë vllai dash edhe ti bën pjesë të sahabëve dhe të muhaxhirët, nëse i pason ato. A mundet sot dikush edhe prej 4 imamave edhe kështu me radhë, me arrit të pejgamberi alayhis salam pa i kalu muhaxhirët edhe ansarët? Nuk ka shanca. Nuk mund të arish me rivajet me zinxhir ke Muhamedi alayhis salam, edhe çka, edhe të kalesh dikon prej sahabeve. A dini ai hadith çka quhet? Nëse thuhet e ka thoni tabi që prej tabiinve do ta marrim, qala Hasanul Basri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal. Ka thon Hasanul Basriu se Muhamedi alayhis salam ka thon, i thonë nga dal, Hasan al-Basriu, këcej, e ka kalu një sahabi ka arrit e Muhamedi a.s. nuk mundet kjo. A din që ka i thonë ekspertët e hadithit, hadithun mursel, wa murselun minhu sahabiyun saqat. Dhe mursel është ai hadithi që e ka hek një sahabi, ose ka thonë Imam Zuhri, ose ka thonë Said ibn Musayyib, ose ka thonë Said ibn Jubair, ose Alqama ibn Qais, të prej tabiinëve të mëdhej. Ka thonë Muhamedi alayhis salam, gadal, ka arritë ti? Thonë po, pastaj e gërkojnë të, edhe mes shembull, mes Hasanul Basriut edhe Muhamedit alayhis salam shembull, është Abu Huraira, është Anas ibn Malik, por Hasanul Basriu nuk e ka përmend to, po e ka përmend që ka thonë Muhamedi alayhis salam. Nëse nuk arrihet që ai hadith kalon prej Abu Hurairas apo prej një hadith tjetër, prej një sahabi tjetër, me një hadith jo mursel, edhe nuk argumentohen derisa ta gjojnë kush është ai person mes tabiut edhe mes Muhamedit alayhis salam, kush është ai sahabi. Që do të thonë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithë do me thonë, pa marrë parasysh kush argumentohet, apo e përmenden hadithin, do të kalone në përmjet dikujt sahabi prej sahabeve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pa marrë parasysh qoftë ai ansar apo muhaxhir e kështu me radhë. Pastaj thot Allahu xheleshanu, radiyallahu anhum wa radu an wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada dhalika al-fawz al-azim. Këta që i posedojnë, i ndjekin, i pasojnë muhaxhirët edhe ansarët, pa marrë parasysh kush janë. A janë tabiinët e kështu me radhë, i posedojnë, i ndjekin muhaxhirët dhe ansarët, Allahu është dakord ndaj tyre dhe këto janë dakord të kënaqet me Allahun. Edhe Allahu për ato ka përgatitur xhenete, kopshte, pallate, nën të cilët kalojnë lumej, ato do të jenë aty të përhershëm, dhalika al-fawzul azim. Thot Allahu, kjo është çka është përblimi, shpëtimi, fitoria më e madhe. Pastaj thot Allahu xheleshanu, shiqoni vëllezër, lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Ato të cilët thot muhaxhirët, për muhaxhirët thot Allahu xheleshanu e ka fjalën, të cilët ishin të varfër, i ndihmuan Muhamedit alayhis salam,
sakrifikuar, flijun, pasurinë e kështu me radh, ata janë të vërtetët. Pastaj Allah i përmendën muhaxhirët, thot wal ansarat walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsi fa ulaika humul muflihun. Allah këtu i livdoi çka? Në fillim i livdoi muhaxhirët, cilët bon hijret, i ndihmon pejgamberit alayhis salam, e mbrojtën islamin, thirrjen e Muhamedit alayhis salam me trupin e tyre, domethënë fizikisht, me pasurinë e tyre, këto thotë janë sadikun të vërtetët. Pastaj Allahu çka i përmendjen e ensarët, ata të cilët thotë i hapën shtëpiat e tyre me dëshirë, me dashuri të madhe, i pritshim ato që bon hijret te këto. Edhe atë çka e kishin për veten e tyre, u dhan atyre vëllezërve që erdhën nga Mekja. E Allah thotë, dhe kush e largon dashurin, kooperacion prej zemrës së tij, ai është prej atyre që ka shputuar dhe ai është i fitur. Pastaj Allahu e përmendën cilën një gjenerat tjetër që vjen pas thotë والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Ata që vijnë pastaj, qofshin tabiinët e gjenerata tjera, thot, or Allah, na i fal neve edhe vëllezërve tonë që na ishin para nesh, muhaxhirët edhe ensarët.